Adhurues të basketbolit ju themi mirë mbrëmba nga balistra se Zai surroi në Prizren. Në Art Sport 1 dhe Klan Kosova do t'jemi me super derbi në Gjiros 11. Ponte Prizreni Rauveci që vinë me seri fenomenale në këtë ndeshje. Pra në takimet ndeshjen e kaluar në fakt në palestrën se Zai surroi që u zhvillua nga ora 14:30 bashkimi Pushtim Pejën me rezultat 92-83. Me ju sot do jem un Angel Bërbatovci në komentim, kurse në realizim do jem Klan Kosova dhe Art Motion, pra do t'jemi drejt për drejt me derbin e Gjiros 11, ndeshja e fundit për ndryshe. Dy skuadra që do t'jen të jetë motivuara në këndeshje për të vetmen arsye, pra dhe Ponte edhe Rauveci janë duke kaluar në për një form të shkëlqyër, ku kanë arritur 5 fitorën në 5 takimet e fundit. Ky duel sot do ja dhuroj njërë skuadr humbjen e par pas 5 gjirove të para. Ponte Prizreni ka arritur të marë fitorën ndaj bashkimit, Trepshës, Yllit, Vllaznimit dhe Pejës në këto 5 gjiro. Kurse Rauveci ka mposhtur Trepshën, Yllit, Vllaznimin, Pejën dhe Sigal, Prishtinën. E pamë në plan të parë, Arbënori Fatin, kryetrenerin e skuadrës e Ponte Prizrenit, në anën tjetër janë basketbolistët e skuadrës Rauvecit, do të shkojmë me 5 startuese. Arbënori Fati ka vendosur këtë 5-she, do t'jen Arti Ajdari, Xavier, Urim Zenelaj, Josh Martin dhe Jeremiah Page, basketbolisti i ri që ka ardhur në radhët e bardhëzimve, dërsa në anën tjetër, treneri Bujar Loci ka vendosur këtë 5-she Amadi Ikpezi, Isaiah Traylor, Alban Veseli, Marvin Jones dhe Edmond Kryeziu do t'a fillojnë këtë ndeshje nga takimi. Gjyqtarët e këti takimi do t'jen Dardan Majuni, Gadhnim Shabani dhe Dren Pudaroli, pra këta do të theqin sot këtë ndeshje të fundit të Gjiros 11 në Prince Cafe Superligën e basketbolit Kosovës. Në ndeshjen e parë mes këtyre dy skuadrave të luajtur në datën 12 nëntor, pas vazhdimeve ishin Ponte Prizrenit që në Mizajris ma mposhtën Rauvecin me rezultat 82-77. Do të shohim sot se si do të shkoj kjo ndeshje, a do tjetë hera e dytë resht për skuadrat nga Prizreni që triumfojnë së bashku në një dit, apo do tjetë Ponte Prizreni që do të ngjitet në krye të tabelës nësa arrin të fitoj, pasi Rauveci është në vendin e parë me 8 fitore dhe 2 humbje, ku kanë grumulluar 18 pikë, ndërsa në anën tjetër Ponte Prizreni është në vendin e 4, ku kanë arritur 7 fitore dhe 3 humbje me 17 pikë të grumulluara. Pas pak do të filloj ky takim me topin e parë që do e luaj gjyqtari Dardan Majuni. Do t'jenë qendrat në luft Zenelaj dhe Amadi Ikpeze. Dhe fillon takimi me topin e parë që e luan Ponte Prizreni. Skuadrën Prizrena se që janë në 5 ndeshje radhazit me fitore sikur se kundërshtarët. Pikë para realizoi MVP-a i sezonit kaluar Urim Zenelaj. 2-0 për Niko Qirët. Duhet kënë kujdes nga ky lojtar Isaiah Traylor, numri 3 i skuadrës Rauvecit në anën tjetër. Me treshe sefte ja bënë edhe Alban Veseli, që nëzirë skuadrën e ti për herë të parë në e përsi 2-3. Pra në të nëtimin e parë arriti të realizoj Xavier. Zenilej ka për balë presionin Amadi Ikpezes, por në anën tjetër Josh Martin nuk arrin të realizoj nga ja përsi. Edhe një kërsim nga Urim Zenilaj, por i pasak në tentim. Mbetet rezultati 2-3 në të mirë të mysafirve. Alban Veseli, kombinohet me Marvin Jones. Kërkon hapësira, ka përball Josh Martinin, nga jo distancë e largët. Provoj në tentimin e parë, nuk shënoj. Xavier vjen shumë shpejt, fundori dhe arrin të realizoj. 2 pikë të para edhe për Xavier, 4-3 Ponte Prizreni. Ka filluar furishëm kjo ndeshje. Pra që po transmetohet drejt për drejt në Art Sport 1 dhe Klan Kosova. Isaiah Traylor, mjaft mirë atje u lirua Amadi Ikpeze që me një gërcim të lehtë arrin të shënoj. 5-4 për Rauvecin. Xavier i shkon rreth e rrotull koshit dhe tani Jeremiah Page tentoi numri 22 transferimi më i ri, Ponte Prizrenit në anën tjetër. As nuk e pas, nuk e ndjeu këtë presion nga Urim Zenilaj që detyroi të gabonte Edmond Kryeziu, nuk ka realizim as në anën tjetër. Isaiah Traylor, mirë në kraunet ja tek Alban Veseli, nuk i shkoi treshja e dytë.
Ardi Ajdari. Ashtë nëmër para, shmange e mirë nda Ezeja Trailer, por gjuajtja e tila për dëshiruar. Një aksion i bukur ke kundër solmë në fakt për Ponte Prizrenin. Ezeja Trailer. Tani qetësohet pak sa këtu Ezeja Trailer duke riorganizuar edhe njerë sulmi në skuadrën e tjetë mund kryeziu të gjuhën. Krejt në fund të 24 sekundshit, Page. Jaf mirë tek Josh Martini. Në thellësi në kraun e djathtë, ajo vertikalizim për tek Arti Ajdari. Do të shohim, ka presionin e Alban Vesilit. Arti Ajdari gjuan, nuk ka shënim. Mbetet ky rezultat, 5-4 në të mirë të mysafirve. Ezeja Trailer. Ka për balë bashkohën basin e ti Josh Martin. Ga Himalajet provoja ti Ezeja Trailer. Edhe një tjetër treshe huqur, edhe një aksion tjetër i huqur. Page. Vazhdojnë për para Jeremiah Page. Nuk mundi ta shmangë të presionin Alban Veselit. Amadik 5-0 i gjati në kërcim. Arrin të nëzirë skuadrën e ti për para Trailer. Mjaft rastet e humbura dire më tani nga dy skuadrat e filluam furishëm me ato pik të shënumara. E Marvin Jones i mungoj fati këtu. Për pak sa nuk arritit të realizonte. E kemi faul të shkaktuar nga Marvin Jones ja dhe njerë në gjirim të përsëritur apo ishte Edmond Kryeziu në këtë duel me Xavier. Kërkoj faul teknik këtu. Treneri Arbnori Fati. Gjyqtarët nuk menduan kështu. Topi parë për Arti Ajdarin. Josh Martin tani për Xavier. I bukur këj pasim në thelësi që arrin të kontrolloj mirë Alban Veseli. Me forës për para. Pak të urim Zenela i me fani arrin të realizoj. Tani 6-5 për vendasit Ezeja Trailer. Ka presionin e Arti Ajdarit, gjenë koridor të lirë, asistimi mrekullu e shumë në fund. Nuk u konvertua në asistim, undalua tek sa potenton të Amadik Peze. Dhe da kemi tek via e gjuajtjeve të lira. E para në këtë ndeshje që i takon Amadik Peze. Do të shohim se a do tjeti sakt në të ndimin e parë. Arrin të realizoj. Marazot momentalisht rezultati 6-6. Në të përcilim edhe tentimin e dytë. Edhe njeri sakt, Amadik Peze. 6-7 në të mirë të mysafirve. Xavier. Komunion me Page. Kërkon mundësit lira e përnë këtë të kardi Ajdari, krejtësisht në anën tjetër. Êshtë në prision të Edmond Kryeziu, tani Josh Martin plotësisht i lirë. Nuk ka të reshe. Trailer. Alban Veseli do të shohim në tentim për të dytin, edhe njëri pas sakt. Tre tentime nga Alban Veseli, vetëm një realizuar. Xavier. Urim Zenelaj, tani Jeremiah Page. Miru lirua Arti Ajdari, ka realizim tani, më në fund për Ponte Prizrenin. 9-7, trishja pare shënuar nga Arti Ajdari. Dhe më tani tre pik për të Kryeziu. Bukur tek Alban Veseli, ka për balë Josh Martin. Edmond Kryeziu. Në kristol misë gjatur i skuadrës së Rao Vecit. Nuk përfundon sukses shumë për ta. Një mungoj efikasiteti aty. Alban Veseli, ndërsa në anën tjetër Xavier, gjuajti më shumë se që duhet për të përfunduar në tabel atje. Amadik Peze, gjuajti për 2 pik. I pasakte edhe 7 lartë i Amerikan Amadik Peze. Page. Bukur ati hap. Koridor të lirë për Josh Martinin, i cili në fund konkretizon dhe realizon pik të para edhe për 7 lartë numër 15 për ndryshe. Kërcyesi më i mirë në këto 10 gjiro për Ponte Prizrenin. Ka një mesatare të frikshme. 16 kërcime për ndeshje. Trailer.
Mirë aty Amadik 5 dhe kuptoj lëvizin e trailer. E shfrytëzoj për mrekulli për të angushtuar e përsin në 2. Page. Tani Josh Martin. Arti Ajdari. Është në presion të kryeziut. Pas nëmër para Arti Ajdari. Josh Martin. Shkakton personale Alban Veseli e para për të. Ndaj 7 lartë tjetër Josh Martin. Ja edhe njerë kontakti fizik. Mes numërave 15-18. Në plan të parë, trajneri skuadrës Raovecit, Bujar Ljoci. Josh Martin me njëherë provon, por nuk ka shënim. Nuk po ja u doan as njërës e as tjetër skuadr. Nga këto tentime për 3 pik. Trailer. Ka shë shënuës i më mirë tek Raovecit, se bashku me Marvin Jones është trailer. E pa plotësisht të lirë kryeziun. As edhe kësaj radhe. Shumë tentime nga 3 pik. Dyja skuadrat po mundohen të krijojnë një avantazh. Dhe tani është kosh faull. Xavier u faulua. Ja edhe njëherë momenti këtu. Personale shkaktuar nga Isaiah Trailer e para për të. Një gjuajtje të lirë dhe vaket Xavier. Për të parë nëse do t'i marë pik të plota nga kjo aksion. Josh Martin tani është larguar për t'u inkuadruar në vend të ti numri 11, Matoshi. Dhe është i sakt Xavier. Pika e ti e 5 dheri këto momente. 14-9 e përsia më e thellë e krijuar në këtë ndeshje. I takon Ponte Prizreni, trailer. Bukur lirote, ka Madik 5-e. Pranohen pikët, edhe një tjetër kosh faull tani. Këtu, u shkaktua ndërhyrje personale nga Matoshi, sa po hyri në loj. Tek vija e gjuajtjeve të lira, do ta kemi i këpezën që në ato dy tentimet e para një vetëm e realizoj 50% sakt, do të shohim. Arrin të realizoj të marrë edhe pikë të plota këtu, Amadik 5-e. 14-12 për sëri është në 2 plus Ponte. Xavier. Page, mirë tek Matoshi. Tani Xavier, Kanefax për sëri. Apelion tek Blend Matoshi që gjuan për 3 pik më shumë se që duhet edhe njëherë. Të pasakt nga radhët e Ponte Prizrenit që kanë provuar 7 herë. Deri më tani për 3 pik, vetëm një kanë realizuar. Dërsa në anën tjetër Raovecit ka provuar plot 9 herë dhe kanë shënuar 1. Kjo është e 10-a, por nga jo distancë e largët Isaiah Trailer. Hap serim personale, 3 pik për të. Edhe njerë në përsi Raovici, Page. Arti Ajdari, mirë tani, në shojmë. Avanson për para Arti Ajdari dhe arrin të realizoj. Në këtë sole aksion, vendosi veta për fundon të. Duke nëzirë edhe njëherë skuadrën e ti në e përsi, 16-15, shumë ngusht nga rezultati për shkon këndishe. Trailer. Kërkon dim nga Amadik 5-e. Tani unë beta top në tentim për të pasuar të kryeziu Amadik 5-e. Xavier. E shfrytëzon për mrekulli. Plus 3 ponte. Trailer. Gjuan për 3 pik, Isaiah Trailer, edhe një tjetër realizim. Barazohet rezultati, 6 pik për numërin 3, 18-18. Nuk pa rrin, ti markojnë si duhet në këto tentime për 3 pik, Pejsh në anën tjetër, nuk shënoj me gjatë në kërcim urim Zenilaj, ka presionin e Alban Vesiri dhe Ikpezës, e shrytëzoj për mrekulli, për shënuar këto 2 pik të arta tani. 20-18, trailer. Lirohet në djathë aty Alban Veseli. Prishja e 4 që të ndoj. Xavier. Ka mbetur diçka më pak se 30 sekunda dhe në përfundim qerikut par. Xavier e pa shumirë Arti Ajdarin i plotësisht i vetmuar. Të kombinimet të shpeta.
Gjuan nuk realizon Ardi Ajdari. Në shojmë se a do të kemi ko edhe për një aksion të Raovicit që ta ngushtoj apo ta barazoj rezultatin. Trailer ka për ball Pejgjin, vendos vet, është pauluar Isaiah Trailer kur ka mbetur edhe 700 të sekundës. Ja dhe njerë momenti ishte Pejgja i cili shkaktoj faul. Do të kemi tani tek via gjuajtjeve të lira Isaiah Trailer. A do të arri ta barazoj. Në të parën është i sakt, pika e tij 7. Edhe në tentimin e dytë i sakt, 8 pikë për Isaiah Trailer. Dhe këtu do të shohim, nuk ka realizim, kështu përfundon çeriku i parë. 20-20, gjithçka e ekuilibruar në palestrën se Zajsoroj mes Ponte Prizren dhe Raovicit. Ty skuadrat e filluan mirë, ku Ponte në disa raste ishte në e përsidere në plus 5, por arriti me ato treshët realizuara nga Trailer që ta ngushtojnë dhe tani ta barazojnë rezultatin. Përshkojnë me mysafirët, më të mirët deri më tani janë Amadik Peze me 9 pikë të realizuara 3 kërcime, kurse pas ti vjen Isaiah Trailer me 8 pikë, 4 asistime, 2 kërcime për të, dhe me 3 pikë të realizuara është Alban Veseli në atë treshë krejt në fillim. E në anën tjetër tek Ponte Prizreni, më të mirët në këndeshë deri më tani, pra në këtë 10 minutë shpar, janë Xavier Kanefaks me 7 pikë të shënuara, 1 kërcim. Pas ti vjen Urim Zenelaj, kapiteni me 6 pikë, 4 kërcime. Arte Ajdari ka realizuar 5 pikë, ku ka realizuar një treshe. Dhe Josh Martin ka shënuar 2 pikë nga peshja e parë, vetëm Jeremiah Page ende nuk ka realizuar, edhe pse ka zhvilluar 10 minuta të plota. Vlen të cekët të ndërrua shikues që nga viti 2018, dy skuadra deri më tani janë ballavaçuar plot 11 herë mes vete. Pra viti 2018 ishte edhe koha kur Ponte u ngjit për herë të parë në Super League. Seri më të mirë kanë Raovici, që kanë arritur 7 fitore për ball Pontes, ndërsa Bardhë Zind kanë shënuar 4 fitore për ball Vreshtarëve deri në këto momente. E kozhdallimi mes dy skuadrave në këto 11 ballavaçime mes vete është 76 pikë në ndeshje për Ponten, kurse 5 pikë më shumë kanë realizuar Raovici, ku numrojnë 81 pikë mesatarisht në ato ndeshje që kanë zhvilluar pra kundër Ponte Prizrenit. Kjo është ndeshja 12 mes këtyre dy skuadrave. Në tani do të jemi dëshmitar se si dy trajnerët kanë vepruar për këtë 10 minutësh dytët, se si do të jenë edhe instruksionet për lojtarët e tyre që të paraqiten sa më mirë. Dy skuadrat, ju thash edhe në fillim, kanë seri 5 fitore rallazi në 5 ndeshje të fundit. Ndeshja po transmetohet drejt për drejt në Klan Kosova dhe Art Sport 1. Me topin e parë do të luajnë mysafirët. Klan të parë Edmond Kryeziu, Isaiah Trailer. Mirat i hapën nga kraj majtë Marvin Jones, ka realizim. Arrin shënoj treshën e parë edhe Marvin Jones, 23-20. Xavier kërkon hapësira për para, hasë në mbrojtje solide këto momente, Page. Përsëri Xavier provon nga distanca dhe realizon, kështu i kundër përgjigjet numri 8. Xavier Kanefaks, pika ati e 10. Treshja e parë nga ty tentime për numrin 8. Trailer, Veseli, Marvin Jones tani nuk arritë të realizonte. Page dëshiron të shënoj pikë të para, nuk e bën këtë gjartë, Ajdari më i gjati në kosh dhe shënon. Pika 7 për Arti Ajdari. Po e vrini po ashtu, deri më tani edhe një loj mjaftë disiplinuar nga dy skuadrat, vetëm nga tre personali kanë shkaktuar në këto 12 minuta që po hymë të takimit. Isaiah Trailer i lirë në kraun e majtë është Marvin Jones nga jo distancë. E të proj paksa, një topi umbull nga Urim Zenelaj dhe e shfrytëzon për mrekulli Edmond Kryeziu,
pikë të para në këtë takim. Ajdari. Urim Zenilaj. Lirohet Ardi Ajdari nga i presion që po i kanusi nga Isaiah Trailer. Ka faul tani kontakt fizik me Urim Zenilaj dhe Isaiah Trailerit. Shkakton personali numri 3. Kapje. Ja edhe njerë. Këtu ishte balavacimi mes numri 3 dhe 14. Është inkuadruar edhe njerë në loj Josh Martin, duke ja liruar vendin Urim Zenilaj. Gjuan për 3 pik shumë. Më forë se që duhet gjuajti aty Xavier Trailer. Në njërë është Isaiah Trailer. Paulohet. Tani Sami Ajziri, po e shohim numri 10 e Kravovic është inkuadruar. Edhe njërë, playmakeri Trailer. Një topi umbur tani. Garadhe Kravovic, Darti Ajdari për mrekulli. Arrin të realizoj. Edhe njërë në avantaj, ponte 27-25. Kur kemi hyrë në minutën e 3 të takimit. Trailer nuk provon asesime më afër. I tenton gjithmonë ato distansat më të larkta. Ku dhe mbrojtja është më dobet. E tani Xavier për mrekulli në këtë solo debërtim. 29-25. Timeout i kërkuar nga Arbnori Fati. Pa dyshim që mëse i merituar. Për shkak se skuadra e tij nuk po performon mirë në mbrojtje dhe i duhet që të jap instruksione tjera se si ti markojnë basketbolistët kundërshtarja dhe disa nga qastet më të mira. Pra kjo ndeshje më ka që nuk po zhvillohet me tifoz, por kjo normalisht shkak të masave të marra anti-Covid. Vetëm 5-10 persona lejohen në palestra duke përfshirë zyrtarët e ndeshjes, përfaqësuesit e FBK-s dhe mediat. Vlinë Cikës u deri me Tani Raovici nuk ka transferuar as një lojtar, pra Bujar Losi është i knashur me rostirin e ti, dërsa në anën tjetër Arbnori Fati ka përforcuar radhët e Pontes me dy transferime tjera, njërë është sot, kurse Miles, Divine Miles, cili ka edhe pasaport kosovare, nuk është gati për ndeshën e sot me për ndryshe edhe Ponte Prizrini kanë shkëputur kontratën me fundorin Amerikan Ty Nichols, që ishte edhe protagonist në këto 9 gjirot e para. Dhe tani ka përfunduar koha e rezervuar për timeout. Ka rifiluar takimi me Pontën që është në e përsi plus 4. Sami Ajziri, Amadi Kpeze, pranohen pikët, kosh faul edhe njerë. Kushtohet e vërsia në 27, ja, këtu Josh Martin ishte ai cili shkaktoi personale. Veseli Gjuan, jo, pason të Kamadi Kpeze, shtyën me forës për balë Josh Martinit dhe realizon. 4 pikë të realizuara në 20 sekundat e fundit për Kamadi Kpezen. Matoshi. Arti Ajdari. Tani Jeremiah Page, gjuan për 3 pik, nuk ka realizim as nga Page. Edhe njerë Blend Matoshi, provon dhe realizon. 32-29. Trailer. Jones. Ajziri. I fundit luajti Blend Matoshi, atje dhe të kemi ansore në të mirë të Raovecit. Tani Page do të largohet për të inkuadruar Urim Zenilaj. Ajziri, bukur në thellësi tek Veseli tani.
Samia Iziri nuk provon nga e distanca, afro dhe tani Gjuan. Nuk ka realizim, bitet rezultatit 32-29. Tani më mirë, po mbrohet skuadra e Pontës. Marvin Jones, kombinime shpeta me Alban Veselin. Arrin të realizoj 32-31, gjithçka e barabart, po shko në këtë ndeshje. Marvin Jones, fakt është Xavier, më falni. Vazhdo më para Xavier, në cirë topin jashtë atriz është tek Matoshi! Edhe një treshe realizuar, dyta me radhë për Blend Matoshin. 6 pik për të deri më tani, Marvin Jones. Veseli. Edhe një tjetër top i humbur në fazën sulmuese. Xavier arrin të realizoj. Shfrytëzon për mrekulli gabimet e kundërshtarve. Plus 6 ponte, përsia më e thellë në këndeshje. Trailer. Alban Veseli. Marvin Jones. Ka presionin e Matoshit. Vendos pasoj, edhe një tjetër top i humbur. Tani faul teknik i shkaktuar ndaj Xavierit nga Samia Izirit që përfundoi i lënduar nga ajo përplasje fizike që pati me Xavierin. Duket se do të jetë edhe gjithçka në rregull me Izirin. Dhe shohim se a do të ketë nevojë për ndihmë mjekësore. Nuk mund ta vazhdoj për momentin këtë ndeshje. Ja, një momenti këtu. U përplasën dy basketbolistët. Regjia nëse ka mundësi tari për sëriti me edhe një herë atë përplasje mes dy basketbolistëve, pasi që gjyqtarët janë pranë nesh dhe dëshirojnë tari shikojnë edhe një herë atë moment. Sa ishte teknika apo jo. Nëse kemi gati. Ja këtu. Pak shako dhe Arnori Fati, do se qfarë tha Vari në këtë rast. I pak nashur me vendimin e gjyqtarëve, nuk do t'je teknike vetëm faul normal. Kanë ndryshuar mendim gjyqtarët pas rishikimit të ati rasti. Xavier, Josh Martin. Jafë mirë pasimin në thelësit e kurim, Zenelaj. Gjuan dhe, do të shojmë, realizon. Kosh faull tani për Ponte Prizrenin, në rrim Zenelaj, protagonist. Dhe këtë drejtën e një gjuajtjet lirë personale, shkaktuar nga Madik Peze e para për të sot. 39 me 31 për momentin, po avanson Ponte, shënon edhe një u rrim Zenelaj. Është pika e ti e 9 deri më tani për kapitenin e skuadrës së Pontës, Trailer. Në pak se 5 minuta deri në përfundim të pjesës së parë apo çereku të dytë. Hajzeri. Ik peze. Kërkon hapësira, vendos vetë ta përfundojë aksionin, nuk e arrin këtë gjë. Xavier. Ka presionin e Hajzeri tani. Markim. Me forcë që duhet. Gjuan Matoshi edhe një herë. Ana shtabelës, topi ta konë tani rao vejë si trailer. Alban Veseli, bukur tek i këpeze, kërkona apsira e bënë me Alban Veselin, tani kombinimet shpejta, trailer, faullohet nga mrapa. Shkaktari Josh Martin, personalja e dytë për numrin 15. Timeout i kërkuar nga Arnori Fati në këto momente. 9 pik për para është skuadra e Ponte Prizrenit. Një qerek i dytë më i mirë për vendasit që po kryesojnë 20-11 në këtë qerek. Pra 10 minut që i parë përfundoj barabart 20-20. Deri më tani, më të mirët në radhët e Pontes
Në këto 10 gjirët para janë Josh Martin, Urim Zenelaj dhe Xavier. Martin ka arritur të realizoj 12 pik, por ka kontribuar pra ju thash me 16 kërcime dhe 2 asistime për ndeshje. Pas ti vjen MVP i sezonit kaluar Urim Zenelaj, që ka shënuar 10 pik në ndeshje, 10 kërcime dhe 1 asistim. Kurse i tretë është Amerikani Xavier, që ka arritur të jetë kosha shënuesi më i miri Pontës në 5 ndeshje, vetëm sa ka zhvilluar me këtë skuadër. 20 pik për të, 2.7 kërcime dhe 4.4 asistime. Pra këta janë më të mirë deri më tani. Për ndryshe, Xavier është edhe kosha shënuesi më i mirë te Ponte. 14 ka realizuar deri më tani, duke kontribuar edhe me 1 kërcim e 1 asistim dhe 1 top të vjedhur. Topi do i takoj Mysafirve, me Isaiah Traylor që vuluan i pari. Kërkon të afrohet Alban Veseli, Marvin Jones, Traylor. Tani në kraunë djathtë tek Hajzeri. Nuk arrin të realizojnë nga ajtën tim. Page, Matoshi. Tani Urim Zenelaj. Shtyën për para Urim Zenelaj. Në shumë ka presionin Amadik Pezës me forës, Urim Zenelaj. E kemi parë shumë herë gjatë këti sezoni. Teksa ashtu afroj. Topi do tjetë në të mirë të Pontes tani. Ja njerë duelit që patën Arti Ajdari me 7 lartin Amadik Pezë. Në plan të parë, Xavier. Matoshi. Arti Ajdari, një tjetër personale shkaktuar nga Sami Ajzeri. Është e dyta për të sot, inkuadruar vetëm në qëreku në dytë numri 10. Ka mbetur edhe 3 minuta 36 sekunda dhe në përfundim. Ajdari, Urim Zenelaj, kombinohet me Pej, në fakt me Xavier. Pej është tani. Mjafti shkathët, por Gabon totalisht në atë pasim. Alban Veseli, faul. Shkaktuar nga Xavier. Gjesti o sportivu cilësua kë nga gjyqtari Magjuni i Xavier. Do t'i ketë dy gjuajtit lira Veseli dhe topi dojtë akoj Raovecit. Pra gabim teknika për Xavier këtu. Dhe shojmë. Plog është gjuajti në të ndimin e parë Alban Veseli. Do të shohim në të ndimin e dytë. Arrin të realizoj një pik nga dy të ndimin e Veseli. Topi takon Raovecit. 40-32. Isaiah Traylor. Kombinohet me Marvin Jones, gjuan nga distanca. Nuk arritit jeti sak në anën tjetër Veseli, kombinohet me Ajzerin, kombinime të mira këto dhe Veseli në fund konkretizon këtë gjuajtje. 40-34, ngushtohet në 6 dhe përsia. Zenelaj, Page, gjuan me të majtën. Nuk arrit të realizoj asë numri 22. Ende mbetet pa pikë, Jeremiah Page, Traylor. Marvin Jones. Nuk vendos të pasoj të Veseli, e bën të bashkum basit i Traylor, Ajzeri, edhe njerë nga distanca, nuk arrin të konkretizoj për të tretën herë radhazi Isaiah Traylor. Page, Xavier, kështu i kundër përgjigjet Amerikani, Xavier Kanefax, 17 pik për të, 2 tentime, pak 3 tentime për 3 pik, 2 herë realizoj, Isaiah Traylor. Ajzeri nuk provoj, pa të presionin e Page, Amadik Peze. Ashtë dëmbër para, Ajzeri gjenë të lirë Marvin Jonesin që arrin të realizoj, treshe. Marvin Jones, pika ati e 6 dheri në këto momente. Matoshi, për mrekulli u lirua, por nuk e konkretizoj këtë gjuajtje. Jones, Traylor,
Vendos vet, pason të ekik 5 dhe personalit bizuatit lira tani për Aovicin. Faulin e shkaktoj Urim Zenilaj, është personalja e parë për MVP në sezonit kaluar. Tek via e zhuajtjeve të lira do tjetë Amadik Peze. Dere më tani 4 zhuajtje 3 herë, ka qeni sakt. Basketbolistin nga Brooklyn, New Yorkut, Amadik Peze. Ka një timeout, para se zhuaj Amadik Peze i kërkuar nga Bujar Loci. Kur kanë betur edhe 1 minutë e 40 sekunda deri në përfundim të kësaj pjesë të parë apo çereku dytë, ndeshje e vlefshme e Giros 11 ku po transmetohet drejt për drejt në platformën numër 1 në vend Art Motion dhe Klan Kosova. Në radhët e Pontës deri më tani, fakte Raovici më të mirët janë Isaiah Taylor, Amadik Peze dhe Marvin Jones, po flasim për 10 Girot e para. Taylor ka shënuar 26 pik, ka 4.1 kërcime dhe 4.8 asistime për ndeshje. Pas ti vjen Ik Peze me 10 pik të realizuara, 15 kërcime dhe 1 asistim, kurse Jones ka të shënuar 22 pik, 3.5 kërcime dhe 2.5 asistime. Pra për ndeshje, janë 3 më të mirët nga rallët e vreshtarve. Ka përfunduar tani timeout, tek via e zhuajtjeve të lira është Amadik Peze që realizon të parën. Do të presim tentimin e dytë. Edhe këtu i saktë, pa nga kjo pamje më falni. Se mu lirë dhe goja. Xavier. Josh Martin. Avancën për para, ka presionin në Hajzirë dhe Alban Veselit, personale shkaktuar nga numri 10. Tani Hajzirë, personalja e tretë në vetëm 9 minuta, për afërsisht 9 minuta. Pas jemi në 90 sekundat e fundit të pjesës e parë, Josh Martin. Nuk arrin të realizoj në tentimin e parë nga via e gjuajtjeve të lira për të në këtë takim. Do të shohim në tentimin e dytë, as edhe këtu i saktë, Josh Martin mbetet rezultati, plus 4 në të mirë të Pontës. Hajzeri nuk arrin të shënoj, me gjatë në kërcim Josh Martin, Page. I shkon rrëth e rrotull koshit, nuk gjen hapsira Page. Pason të kurim Zenilaj. Kanë edhe 7 sekonda për të përfunduar aksionin. Page, gabime në hapa. Gaboj këto numri 22 Page. Asë një pik për të deri më tani, por ka kontribuar me 6 asistime dhe 5 kërcime. Numri 22. Pra, më parë ka luajtur për Parnos në Estoni, Jeremiah Page. Ik Peze, edhe këj fundit, gabime në hapa. Tani nga dy skuadra, timeout i kërkuar nga Arno Rifati, kur kam betur diçka më pak se 45 sekunda deri në përfundim. Po shohim këtu gaboj Amadik Peze. Disa nga momentet më të mira të këtyre 20 minutave të zhvilluara në palestrën se za i soroj. Palestrë që ka kapacitet prej 3500 ulseve. Për ndryshe, këtu i zhvillojnë ndeshjet, pra edhe Ponte, edhe Bashkimi. Në të mirë të vendasve, më i mirë është Xavier me 17 pik, Urim Zenilaj është afërt, kompletoj double-double, 9 pik i ka realizuar, 8 kërcime, ka kontribuar në të mirë të skuadrës, kurse tek Rahoveci
Der më tani Amadi Kpeze është basketbolisti vetëm që ka kaluar pikët dyshifrore. Ka 15 pikë, 3 kërcime dhe një top të vjedhur. Kurse pastime nga 8 pikë janë Isaiah Triller dhe Alban Veseli. Edhe një herë i fillon takimi me topin e parë që do ta luaj Ponte. Xavier. Jemi në sekundat e fundit. Ardhi Ajdari. Faulohet. Do të shohim a ishte personale Hajzerit apo Amadi Kpezës. Do të shohim. Amadi Kpeze ka shkaktuar personale e dyta për të. Dy quajtje të lira. Ardhi Ajdari. Ka pak sa hemoragji në pjesën e djathtë fytyrës aty Arti Hajdari. Në të parën ishte i sakt, do të shohim në tentimin e dytë. Arrin të realizojë edhe në këtë tentim Arti Hajdari. 45 me 39. Edhe gjysmë minuti loj. Marvin Jones. Vendos ta përfundoj vetë këtë aksion. Urim Zenela ishte me i gjati në kërcim, Xavier. Janë gjithë sekundat në dispozicion tani në të mirë të Ponte Prizrenit. Xavier. Sinalizon për këtë ndërtim të aksionit. Vazhdo më para Xavier i rëshiti topi për një moment. Urim Zenela, Arti Hajdari gjua për 2 pik, nuk ka realizim në fund. Dhe ky është epilogu i pjesës e parë këtu në Sezaj Surroj. Ponte Prizreni, 45, Rahovici 39, në ndeshje e bukur për të parë, me dy skuadrat që porin afër njëra tjetërës. Patje përsi Ponte deri në 10, por e ngushtoj këtë Rahovici, ku i takuan disa epizodet, dhe mos në qerikun e dytë. Pra mëj miri, tek Ponte është Xavier me 17 pik, dërsa tek Rahovici mëj miri është Ikpezde me 15 pik. Ju vazhdoni që ndroni me tutje me Art Motion dhe Klan Kosova, ne do të ridëgjohemi pas 15 minutash me ndeshjen Ponte Prizreni Rahovici.